Po, ne kemi drejtorin e urgjencës kombëtare tani Skënder Brataj në lidhje telefonike. Përshëndetje, doktor. Përshëndetje, mirë mbrëma. Po, si është situata, a keni më një situatë jashtëzakonshme në urgjencë? Realisht, tani jemi akoma në Durrës. Bëm spostimin e urgjencës spitalit të Durrësit mëngjes, nga ana që ishte pak e dëmtuar, Po, se pati edhe këtë problem atje, po. Me hyrjen normale nga ana tjetër. Kuptohet që me tërmetin që ndodhi sot paradite pati një panik normal po. Njerëzit nga ajo që ka ndodhur. Pati një shtim të numrit, po për fatin e mirë jo të dëmtimeve, por më shumë të neurozave, të gjendjes së ankthit dhe gjendjes lipotimive të njerëzve. Nga momenti i ndodhjes tërmetit në datën 26 deri sot jemi rreth 4700 thirrje, rreth 450 misione ose vizita të kryera nëpërmjet autoambulancave dhe ekipeve që janë në to. Nga momenti i ndodhjes së tërmetit, flota rezervë që ne mbajmë për rastet e maksi emergjencave, u aktivizua dhe me njerë u dërguan 9 ekipe në momentin e parë. 4 në Tuman dhe 5 në Durrës, kuptohet ekipet shtetë. Numri i të drejtuarve është rreth 800 deri tani si shifër pak a shumë. Ndërsa për fatin e mirë se i stash me dëmtime jo serioze, që shumica prej tyre janë drejtuar dhe janë shkruar drejt banesave. Janë rreth 70-80 të shtruar midis Durrësit dhe Tiranës nga pacientët që kanë nevojë për ndjekje trajtimi në spital. Pra, më ndjeni, vetëm 70 mbeten të shtruar. Po. Nga 800 rastet e paraqitura. Po, nga 800 rastet e paraqitura, dje nisëm një rast në Itali nëpërmjet mbrojtjes civile italiane dhe kooperacionit italian, qeverisë italiane me qeverisë shqiptare, nëpërmjet Ministrisë së Shëndetësisë, u bë organizimi dhe u dërgua në Bari në një klinikë neurokirurgjikale më të specializuar për të vlerësuar më tej trajtimin e tij. Jemi duke vlerësuar 2 raste të tjera në spitalin e traumës nga këto dëmtimet e tërmetit dhe të shohim nesër mëngjes se si do të procedohet mbas vlerësimit të Këshillit të Mjekëve të Spitalit të Traumës dhe kërkesës pastaj që do të drejtohet përsëri shtetit italian për trajtim të mëtejshëm që do të jetë nevojshme. Kuptohet që në këto situata dhe në këtë tragjedi numri i personave, i viktimave që janë gjetur poshtë rrnojave ka shtuar numrin e tyre. Akoma nuk kanë mbaruar kërkimet, në inspektimet që bëm sot pam që vazhdon puna pa ndërprerje në të gjitha ato zona ku janë në kërkime sipër, nga falë edhe ndihmës ekipeve të shpëtimit nga rrnojat të gjithë shteteve që janë nga Italia, Greqia dhe Rumania. Do të gërmohet deri në momentin e fundit, derisa të mos mungoj asnjë person në haper nga familjarët apo nga të afërmit e tyre që na kanë dhënë të dhënat dhe për të njohurit e tyre sa mund të jenë akoma poshtë këtyre rrnojave. Ndërkohë ritmi besoj gjatë ditës sot me ka rënë, është kthyer normalitetit apo ka pasur sërish paraqitje? Sot ka pasur mbas tërmetit që ndodhi, sidomos në Durrës u ndje më shumë dhe kuptohet që edhe epicendra ka qenë afër Durrësit që në datën 26 dëmtimet më të mëdha kanë qenë këtu dhe në Tuman. Por sidomos Durrësi është më i ndjeshëm për arsye se ka ndodhur rënja e tyre si tek Neta, si afër Kyçit Kuq edhe tek Kavareshenca tek hoteli. Po ashtu janë izoluar gjitha këto ndërtimet që kanë pësuar dëmtime ose çarje dhe detyrimisht është bërë dhe kjo fusha me çadra tek stadiumi i qytetit Durrësit, të cilët janë grumbulluar njerëzit me që s'kan stre, edhe pse u evakuon në për hotele dhe në për banete të tjera, akoma është duke u asistuar edhe një grup personash që janë akoma duke u ndjekur drejt sistemimit të plotë. Ankthi është i madh kuptohet, por ajo që thonë specialistët, seismologët dhe shetrejtë që do të ketë lëkundje, por nuk do të jenë në forcën e asaj që me që jemi tek ankthi që shumë i madh në Durrës dhe në Tiranë, në urgjencë ka pasur njerëz që janë paraqitur me gjendje të krijuara nga ankthi, nga paniku, se dhe ato kalojnë pastaj në emergjenca shëndetësore apo jo? Po,
tjetër, ka pasur një rritje të numrit të këtyre raste. Tash për fatin e keq të njerëzve që vinë drejt urgjencës, për fatin e mirë tonë që ajo është një urgjencë pa rrezikjete, është një urgjencë që trajtohet në pak kohë dhe është një urgjencë që pas trajtimit kuptohet mund të shtet drejt banesës. Kuptohet që ana psikologjike nuk mund të shërohet aq kollaj si shërohen simptomat e një sëmundje. Kështu që suporti nga ana e psikologëve dhe e familjarëve më të rritur, sidomos e fëmijët, është shumë i rëndësishëm që të rrinë pranë. Ne sot tani tek Spitali Durrësit kishim disa punonjës sepse duke hapur hyrjen edhe të urgjencës kuptohet që do ishin specialistët. Do të thotë urgjenca qëndron aty ku ishte, vetëm ka ndryshuar hyrjen. Jo, nuk është. Apo është zhvendosur brenda spitalit. Është bllokuar një pjesë e urgjencës pasi kishte disa çarje tek muri jashtë. Po, dhe është vazhduar në pjesën tjetër. Salloni kryesor dhe një pjesë e urgjencës për 200 pacientët është bllokuar dhe është izoluar, do të fillojë nesër riparimi i murit, sepse është më shumë pjesë e murit se sa e strukturës, sepse ky është spitali i ri që është ndërtuar në 2005 nga Komiteti Evropian me fondet e tyre. Dhe nuk është dëmtimi i strukturës së mirëfillës së betonit. Kolonat janë të padëmtuara, janë disa çarje të mureve që janë të parëndësishme për sa i përket rëndësisë së strukturës. Ndërsa për Po, nuk mund të shtrosh pacient aty ku mund bien copa suvaje apo tullash. Normal, për të arsye u bllokua dhe u masat me kapin që kryon turë sot me grupin e ekspertëve të ndërtimit, të cilët vlerësuan rrezikshmërinë ose jo të strukturës, megjithatë vendos që ajo të mbyllet të fillojë menjëherë riparimin nesër për t'i dhënë dhe atë përgjigjen e menjëhershme nga ana strukturore dhe nga ana vizive, sepse kuptohet se t'i jep anktin e tërmetit kur shikon të çarë në një muri, sidomos në urgjencë, ku kërkon të vëzhgjes së së dhe sysh. Por Spitali Durrësit, pjesa në të cilën është urgjenca është strukturë e re dhe të gjithë ekspertët e vlerësuan atë të sigurt. Megjithatë ne morëm masat e duhura për ta riparuar sa më shpejt, kthehet në normalitet brenda disa ditësh siç ishte më parë. E njëjta gjë është bërë dhe me spitalet e Tiranës, se kuptohet që ky ankth i përket edhe Tiranës. Disa dëmtime që ishin te Spitali i Laçit janë më serioze, por që Spitali i Laçit dhe Spitali i vogël nuk na krijon ato vështirësi për menaxhimin e çfarëdo lloji sëmundje, duke pasur spitalet e mëdha në dispozicion dhe të padëmtuara. Plus që gatishmëria e personelit mjek, infermier dhe mbështetës është në maksimum. Kemi njerëz që po punojnë prej 36-48 orësh, jo të detyruar, por vinë dhe ofrojnë në çdo moment, në çdo situatë sa të shohin një urgjencë apo një shtim të fluksit të kërkesave për ndihmë. Edhe i falenderojmë shumë natyrisht gjithë ata që nuk kanë kursyer energjitë e tyre gjatë gjithë këtyre ditëve. Për ndihmuar si të mundë. Kjo është një pak shumë pozitiv, një solidaritet i çfarëdo lloji forme. Nga të gjithë shqiptarët, nga të gjithë vendet fqinje, nga Kosova, Maqedonia, Italia, Greqia, nuk di më sa vende janë ofruar dhe sa spitale që vazhdojnë të dërgojnë jo vetëm mesazhe solidariteti, por edhe ofrim të ndihme. Kështu që shpresoj që të mos kemi më lëkundje, tërmeti dhe paniku, dhe do të menaxhohet më tej asistenca e këtyre personave që kanë ngel pas tre në këtë moment. Janë organizuar shërbimi parësor për që edhe pranë sëmundjeve kronike, se kuptohet që shumica e njerëzve duke larguar nga shtëpitë nuk kanë pas dhe mundësi të marrin medikamentet me vete ose gjërat më të nevojshme për të përballuar sëmundjet e tyre kronike, që nga kardiopatikët, diabetikët apo kushdo qoftë. Kështu që janë marrë masat e ambulatorët dhe në pranë tyre për t'i garantuar asistencën. Dhe kjo është tani hapi i dytë që ne duhet të kryejmë, pasi nuk e dim sa do të zgjasë si ko asistenca në këto pika grumbullimi. Kjo situatë e papritur që u kryua, që natyrisht i te kalon kapacitetet e një shërbimi kombëtar urgjence, një gjë kaq masive, ka nxjerrë mësime pra për plane, rezervë për të ardhmen në rast situata të tilla, pra patju gjëra të cilat nuk kishin menduar dhe që shikohen tani, që është dhe kjo, është dhe ajo, mund ndodhi dhe kjo, mund ndodhi dhe ajo. Tani për fatin e keq të fatkeqësive natyrore, mund të themi që gjithmonë e mira nuk ka fund. Për fatin e mirë, unë si drejtues kam pasur eksperiencën e
e Apilës në Itali dhe të Mirandolës në Bologna në 2012 dhe di si organizohet i kishim marrë masat, nuk na gjetet pa përgatitur dhe ju garantoj nuk është për të treguar ka apo s'ka mangësi sistemi, por si sistem urgjence ne e përballuam dhe shumë vetë na kërkojnë ndihmë, ju themi ndihmë me ekipe mjekësore ose me gjëra të bazore nuk kemi nevojë sepse po i përballojmë vetë. Në qoftë se kemi raste të mëtejshme, okay, tani për kampet e qëndruara që janë grumbulluar, në qoftë se në inspektoratët e shtetit kërkon të ofrojë ndihmën me pajisjet dhe me medikamente dhe me personel, ne nuk kemi asnjë kundërshtim, përkundrazi këto eksperienca sa më shumë të gëzojmë njëra tjetrën, aq më mirë janë. Por si sistem kombëtar i urgjencës mjekësore jemi, siç e keni parë edhe në kronikat e të tashme, jemi drejt përfundimit si sistem në të gjithë Shqipërinë. Dhe për fatin e mirë, ne nga 2018, nga 3 dhjetori, jemi shtirë në gjithë Shqipërinë dhe sistemi ka treguar që funksionon dhe në kohë reale, dim se çfarë ndodh. Ajo që u thash pak më parë që janë nga ora 3:50 e datës 26, janë rreth 4800 rreth 5000 thirrje me 500 gati 500 vizita dhe me konsulencat që ju japim edhe për një seancë sepse pranë njësisë koordinimit janë 3 mjek online 24 orë që ju japim përgjigje qytetarëve dhe i këshillojnë dhe familjarët që mund të japin një qetësues që si të sillen dhe si të veprojnë në këto raste paniku dhe Zoti Brata, faleminderit për këtë bisedë telefonike, punë të mbarë dhe faleminderit të gjithëve, gjithë mjekëve, infermierëve për punën, për përballimin e kësaj situate. Faleminderit juve dhe unë gjej rast gjithë falenderoj çdo që ka marrë pjesë në këtë solidarizim, pa përjashtim të gjithë ndihmave që janë dhënë. Faleminderit.